Po duhet thush. Po unë nuk e them si e thu ti, unë Po pra, thosh e kam thënë në mënyrën time. Sa mënyrë aja? Aja është mënyrë, pa vazhdifie, është është diplom, diplomaci e teprume. Ti duhet thush cop. Dhe në qoftë se ti e thu, dhe unë e shoh n'fytyrë Selinën që ja pre dhe nuk e prite. Po unë kam qenë e para që ajo u pre në Prime-in emri jot, më fal, emri jot në gojë teme s'ka me hi kurrë për nominim. Emri jot në gojë teme s'ka me kenë kurrë për me tra, veç në qoftë se mesin veç unë e ti në fund. Amo, në qoftë se thu, ta besosh, që ke për të po, pendu. Po, ku ta di unë këte, kupton, dhe kush ma thot mu këte, pse po më thu ti tani kështu unë tani, o, Luizi, nuk... E kam lojën e rëndë, i kesh po të them. Beso e kam lojën e rëndë dhe e njoh vedin. Po ti e pas lojën e rëndë, po... Jam një që kur dalim prej, kur dalim prej kësaj derës tjetër të shi, se jo të lavanderia, kur dalim krejt prej këtu, jam një po. që të jap dorën, të përqafoj ty, të fejumin tanë që ke po, jashtë, dhe i tham bravo kena lujtë shumë mirë dhe po, kam respekt për ju. Patjetër, amo, amo, këtu mrenda do, nuk e di domethënë. Pra jam të thonë se e njoh vedin dhe nuk kam qef. Dhe nuk do e kesh ma këtë buzëqeshje kur më shifsh dhe më vjen keq. Kështu që jam të dalë prej kësaj ideje këtu. Mos më ul mu kështu unë jam të ul, nuk të ula. Nuk do të buzëqesh unë ty. Jo, nuk do buzëqesh sepse di që do më gjinot. Për çfarë do bëj? Sepse thashë kam lojën shumë të rëndë. U la ky, u najti pa u shpla. Ka ti kujdes.